pra si Serbis, për ashtu edhe Kosovës, Lisian, për të themeluar asocionin e komunave me shumicë serbe? Sigurisht, presioni është evident, tashmë ne jemi në sankcione si pak vende tjera në Evropë, pra vetëm dy vende tjera jenë në sankcione si ne, edhe këto sankcione nuk do të hiqen për derisa fillimisht nuk shpallën zgjedhjet në veri, për zgjedhjet lokale në veri, dhe nuk fillon implementimi i asociacionit. Në këtë pikë ka pru Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, dialogun, pra që dhunshëm, edhe kështu edhe po eshat, që dhonë shumë të pranoj një asociacion se për ndryshe nuk do të pranon të kitësër. Por aty nuk se ndronë fare puna. Kjo është vetëm një demagogji e radhës e ti për të pranoj një asociacion si që ka pranuar. E qartë, për Lisian, një person me i vazhduaj shumë pra nga ndërkomtarat të azjet e këtë ngërë që është mes Kosovës edhe Serbis? Ja me qëfar ndodhë i sëtë. Sot ishte një konferencë për media në mes të kryeministit të Kosovës dhe ati të Irlandës. Dhe këto e kuptan që kërë më bërrin kulmin e demagogjis, pikresht aty kuptohet koncesioni maj malë. Kur t'jo deklaru kupton, nuk mund t'a heqësh asociacionin nga pakuja, që është nga marveshjet e ofrit dhe të Bruxellit, si prioritet në kohë, ose si qender në hapsirë të trejezës, pra nuk mundet asociacionit të azë shumicën e kohës edhe të hapsirës për diskutim. Kërë manipulim, sepse qysh prej marveshës së obrit është kuptu, qëlimi i marveshës ka qenë asociacioni, prioritet është asociacioni. Ndërkomtar, një pas një, e kanë përmend këtë pun. E dyta, Kurti e ka dëshmu tashmë, qaj e ka pranu asociacionin, se po mos ta kishtë pranu, po të vindhe me një projekt të ri. Na nuk jemi naiv këto, na pe dim që një koncesion du të bëtë, du të arrijet një marveshje me Serbin. Por, qaj jemi të gatshëm të arri marveshje, për shka jemi të gatshëm të arri marveshje, se për këto nuk po diskutohet. Aj, qka ka thonë, me fjallë të ti, është që ne nuk vendosim të i kam biharta, pra, ripërsaktimin e kufive praktikisht e kam bytë. Ajo që i ka mbet në tavullin ka qenë asociacioni, këj nuk ka siel projekt vetin këto. E tash, pikresht këtë projekt që e ka marrë për brenda kornizave të njëta të dialogut, po mundohet me shqit në dy mënyra. E para që ne qenë kemi në rrezik për luft, e që në teren nuk shqiet ashto, pra nuk ka ndë një rrezik për luft në Kosovë, dhe e dyta që është tekit orlivit. Pra, nga ndërkomtarët ka orë si merë ose lërë. A thuti që për 3 vite qeverisje, këj nuk ka negociu për këtë farpune. Kjo është plëtsisht mashtrim e demagogji. Dhe këto e ka pru Kosovën Kurti. Këto nuk është imponimi vez nga jashtë edhe ndikimi nga jashtë që e ka siel këtë farpune. Kosova ka mbet pa projekt për dialogun. Dhe këto për gjithë duhet të anvojnë Kurtin. Mirë, Lisian, ndërkaj, si e keni pritur ju dhe liberalizimin e vizave? Që liberalizimi vizave është shumë mirë që ka ndodhë, ajo ka që keni për një mend pa drejtësi për Kosovën, është liria lëvizjes, është liri fundamentale të cilën duhet të ushtrojmë ne, dhe tashme ka plot qëtëtarë që ka në thu për vendet e Shengenit atje, dhe shumë mirë që ka ndodhë, ka që keni absolutisht e pa drejtë që është kushtëzu politikisht dhe më sëtë. Pra si asë një vend tjetër, Kosova ka qenë kushtëzu me për liberalizim të vizave, sepse të gjitha kushtet tjera teknike që kanë qenë, tash me në kanë plëcume për sëpaku 5 vitet të fundit. Pra që gjitha që ka mbet, ka qenë shantajë politik i cili fatmirësish nuk funksionoj më edhe ne sot e gëzojmë këtë drejtë.